Queenie to Bera, Queenie Gamer, Amir Sert, Gamecast TV, Unia Metsi, jëmë qëtu me Hamzen të lujt, Rocket League, dyt, dëna me lujt online, dyt, i kena pajis keret me flamurat Kosovës, qëre kujen aty, keri jam është kjo me kasetofon për mbi, i Hamzen sot që kjo, për parë në herë u hi, është një profil i shokit, e u hi me qatë profil, Bën këtu me lujt edhe 4 vet. Gjeti. E ka gjet lojën inshallah na ka qit 5 me 5, sa janë aty 3 me 3. Edhe 2 vet duhet mi gjet. Po. Ku je? Çiqoj. Çfarë ku jam unë? Hey, ku je? Inshallah ma ka jap në lojtar, kështu që dim pak me lujt se ky Hamza është. S'ka lujt kur Rocket League, një herë dy, sa herë ki lujt. Kam lujt, e kam haru, për çe ta? Po ai ki haru, po. Blush, u duhet me dit. Çe. Që hinën, hajde. Hajde ta shushala fitojmë. O, ki me hupti. E di që ko me hupti, se t'kom ty me veti. Kush më e unë e epi gola? O, këtë mu? Rion e sun? A di që ka dosh me bo? Ton kohën merë busta. Ti. O, të gola këmë vinë. O, mama. O, miro e kaloj. Dishtë të mejk. Ton kohën veç merë busta. E ke bre. E, mja. Oh, e largova një. Jo, që ku e mune, oh, I believe I can fly. Aje, hinja. Ku që s'kom busta? Unë e kom, heku, puu, bre bur. Mosë më thuj heku kur si e ka din bur, se po ta fës gjestik. Ma! Aje, ne. Jo. Dhe risa e gjallë ti, jo. Ah, ku më largoj kuj, që ma mur bustin hojni. Ku e to bisesh? Bjerë këto. Haj, sesh. Jepe. Hajde me ci. Hajde se e opru në topin veçtinë një gol. Jepe, ti kush? Mo, e pse më shtin, e pse se kam shtin ti mu? Ku, topin rëla? O, ku kam? Jo, nësë shkojnë. Hajt se i largova këta i myta tu i largu. Qa kam shko nerva kjo tash. Ku o topi tash? E gjyta atje pak. Mirja bone. Që ku t'ju i mi dis. Pajde! Aj, kjeshka e... Jepi t'i kush! O, Cristiano Ronaldo! Yes! Qishka? Ma. Largu, mu largu, edhe me jeb go. Shkon sull ma tje. Hajde, lehe. Cristiano, se ashe jeb Messi. O, kuku, qka bona. E largu. Ma ka, ti ma vjele boosti. Shuj. Hajde, ale dy tëro, Cristiano Ronaldo. O, më eksplodoj, kjo që i një, si. Bravo, s'ko dhe, 2-0. Bravo. E pëse unë? Që unë kërë këllë? Që hop. Që shë jenë dalë, ti u dufte me jepë ma shumë. Musunal, sëllë mo. Pa jepë, gollë, se lo. Kuj e? Sëllë mo le basin të na. Busin e mëni? Ku është topi? Ama veç ta marë që të bust. Mbojo mirë edhe që 2 minuta. Ko është topi? Ka është topi? Prit. Qe, ko është? Ra topi. Ma bre, më së përshyni. Ha, ma bre. Hop. Bravo, e shtyva një. Hajde. Hajde tash n'gull. Jepe. Që e të bo mërë? Hajde. Ej, po më më ndohë që ka vjen topi edhe... Topi nuk vjen pa e marti. Po e shtyva. Thire, po s'ka t'gollë. Mere një more qatë bust, more fryje topin. Ko bust, jam a bust, që lema qatë bust. Bravo, është ty. Ma bre, 3-0! 3-0, qka je ka lyp që tu të une? Kosh? Ti, qëre ku e tu shku? Qëre topin bas? Po më bustin me ma. Reshe tu. Bustin, e. Qa shë ku, i pari kom efekto. Opa, blema qatë buzë bre mu me ci. Kuku e kthema topin.
kur të hapin, sash. Hajde, hajde, dikush, ty, dikush, bre. Ma, bre, jam e se buzë mu. Ma, bre. A, shëqyre largova, pa. Unë shkova në cilë, ma tje. Ku, ton, inë në gollë. Po qëfar, qëka e kaluj pa tje, bre? Me marë buzëtin. Hajde, tash vetu një atje. Kuj, kuj, kuj. Qëre ku të shku, tash? Ini. Bravo. 4-0, e, bravo, e. Jena tu i fliq. Që e paska jep vet kë. Kë e paska prek. Unë e kundështare kom edhe këta se kë po vjen ka unë. Ate një e ka përceva. Bravo, tu e u dhe stopin. Baca me si dhe gol. A e kini po akel gol. A e kini, qëre, qëre. Unë e kom jep, qëfar gol një shok e kom jep. Qëri, qëri, unë të lorë dhe, qëri, ej. Më mëre. Fryë tash. Bravo. U, më bre. Kësh ka e fryë, krej. Op, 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 op. Hajde, jepë të kush. E, edhe një minut e 20 sekonda, duhet milion këta. Ja, si da, në. Që? Jo! Aj... Duhet milion pak. Sko da? Me marrë shpresa. E me nga mbrit ton? Po, s'na mbrit. E, që jetu e livrit që stikim. Mosë livrit që... U prish. Fryje. Bram. Bravo, po, gabove që më shtyve mu. Pa! Hade! Kuku! O, mos, kom pust! Kom, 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 kom! Pes, dy! Kur më srini pa bust? Ku, bëka? Pa jep që është gollë që. Qfar gollë e vëdë me jep? Hade jep e i gollë, hajt! Hade, hade me qëtë bust, bre, këto. Mare, që to? Ku atopi? Oho, të në ardhë. Êshtë t'i varë mu. Ma, bre! Marë postën e qëtu. Oh, e largova. Shko te gola janë shpejt. Da, e largova. Qëfar gola o ka dhe me jep që aje? Oh! Mustani ty. Shtira. Ku atopi? Jepe t'i kush! Bravo me të fede, kuj. Ka atopi. Hajtë që me marrë që t'bust. Një, dy, se u kry. Hajde, që shtje? Shtje? Ma, pum, mëre! Uh, se kopi e! Shtje. Pum, fitum! Këtash? Këtë? Tregom një drejt, a ju ka pëlqy që kjo video, edhe nësi ju ka pëlqy, kom qef me prej këton, ka një like, qështu që mu më knoq, kur sho soma shumë lojka, për këty, kur gjësit, së është nësi e këqyr që të video, edhe nësi të pëlqen me prej like, edhe Hamza ku me postu një video, nesër e qesim taj, ose mbas nesër qështu që kena lujt, Rocket League, po na pëlqen qështu që me lujt dytë bashk edhe ishola fitojmë gjithë. Na kena me vazhdu me lujt qëtë Rocket League taman qështu që është topi, jo këtu si hokej edhe me basket do na me lujt edhe me këqyr që kanë bo sande treja i kanë shti nështat do na me ble ka një kjerë nështat Batmanit ose diçka tjetër në i kjerë nëse i kanë qitë tri do na mundu sa ma shumë lojna me gjithë qështu që bashk me lujt une Hamza edhe apo ju pëlqen që kjo green blue kombinimi nëse gjojmë sa ma shumë që si lojna më pëlqen mu me lujt me Hamzen që e si normal edhe në channel të aj edhe në channel të une kush nuk e din që shëko Hamza channelin dhe të pret kur kryet kjo video e shë logon e tina edhe veq e prek edhe hina ty bo një subscribe më spritoni po nuk po poston Hamza shumë video se është mësu edhe o ka shko në shkollë, po unë mundona bile që tash prej javës tjetër
Kismet bilemi ja bo, që të ditë kanë i video në channel tina, mos me pritu, po unë po kom punë për veti shumë me bo video, edhe plus për to, jo në obligime, po s'ko dërtë, ju mundeni me ne jabë vullnetin nëse bëni share dhe nëse bëni like, se na po mundohen për juve, ju kohen e kaloni të na këshirë neve, shkoni, ka të ktheni këpi shkollës, pushoni pak, i kryni detyrat, edhe uleni, merrni diçka me hunger dhe me pije dhe hini në channel temin ose në tynve, tjerve, youtuberave, edhe na këshirni. Faleminderit që e kini këshirë qëtë video, ju kësha ditë për nerë nëse e këshit bo mbi 500 like-a qëtë video, edhe nëse ishim bo mbi 30 share në Facebook, nëse bo mbi 30 share në Facebook, ju du pri zemrës, edhe ma vonë, e qesim edhe një video të në nesër hin GTA-ja, po ma vonë e qes edhe një mdo këtë Battlefield, që shtu që kush është ushtar mundet me këshyrë që ato Battlefield, pritë një mirë edhe shihim video nashme. Youtubera, falënderit shumë që e këqyre qëtë video. Nëse doni me pa video në kalu më shumë e thjesht, klikoni këtu. Nëse doni me na po sub, klikoni na njonin prej logove. Unë du me po sa ju ka pëlqy që kjo video, prekini like edhe bëni një share. Shihim!